topin që goditi shkoj si plumb për të përfunduar në rjet. Ky supergol i Lirem Kastratit pati hun të madhe, jo vetëm në Hungari. E kom pa topi të artë anë dhe kom menu që është në dëtyre e më shytë, me provu edhe, kom provu edhe, ka jetë smirë. Në është të gola ma mirë në karjerë, ma rëndësishme jo, për më mirë është deri tash. Në këtë përballje, Ujpesht fitoi ndeshjen 2-1 ndaj Honved të Dielën në gjirun e 17 në kampionatin hungarez, duke ikur nga zona e rrezikshme në tabelë. 23 vjeçari thotë se do të qëndrojë në Ujpesht deri në ver, por se këto ditë pati skuadrat që e kërkuan. Kompoz, dy oferta prej Turqisë, një prej Gjermanisë dhe një prej Belgjikës. Mbrojtësi krahut të djathtë pret ftesë nga Kosova për ndeshjet e marsit, grup të cilin e sheh si të kalueshëm. Amir dhe Miloti kanë shumë shansa me fitu ligat e veta edhe shpresoj edhe juraj që me fitu. Edhe performancat e ty e janë shumë të mira, kështu që ato performancat zdo gjopi se cili prej neve kena më mundu me prumë me Kosovën edhe me Ardhita edhe me Kosovën se që në qëllimet më doja. Kosova në mars do të nisë ndeshjet kualifikuese për Evropian, kurse në grup janë Zvicra, Romania, Bielorusia, Izraeli dhe Andora.